Rishjet e shiut të një natë më parë përmbytën sërish qytetin e Kurbinet. Kjo është përmbytja e dytë brenda një harku kohor mjaft të shkurtër. Ky është përroi i cili ka dalë nga shtrati duke përmbytur dhjetra banesa, por edhe shumë biznese në zonën e Kurbinet. Banoret e Kurbinet kanë kaluar një natë mjaft të vështirë duke u përballur me përmbytjet e papritura. Ne kemi botën në ardhuj nga këtë dera këtu e komshisë. Ne dolëm në munket. Ku ardhëm me shumicën se na plasin në mbështjet marrë me fjalë. Gjithë, çfarë shef mi herë për çka pas rroba mi herë, frigorifere, lavatrishe, çan të mi herë mjetet komedina, rafte, çan të mi herë që gjithë bashkika shku të pa kanalin. Kanali aty ishte edhe dje, edhe par dje, edhe para i vitit, edhe para 10 vjeshë, edhe para 20 vjeshë. Në çfarë ore ka ndodhur përmbytja dhe kanë gora 4 mëngjesit, gora 4. Ni tukin e kalon natën. Ka pe hidhur ujë në këtë krah. Me shesa. Sa vështirë ishte? Sa vështirë, s'ka më të vështirë, jo sa vështirë, por s'ka më të vështirë. Do na tregosh se si e keni kaluar natën sonte? Ah, si e kam kaluar, si që unë luj mi e përshidu. Luj mi e mi e ka. No, no, vetëm që ishe, se s'kam pëllë me to, s'ja. Ishe vetëm? Nuk e mbalë, dhe të vetë, po të tënë. Qëfar do bërë? Shket me tim në ujnë unë. Jo, jo, jo. Ka ardhë dikush për kjo parë dërinë? Kur kush, mi si është, kur kush. Vine e fotografe në atë venin atë e në kur gjë. A kishi frikë gjithë kjo ujë rëmbëshëm që i rëti me njëherë? Si mos me pas frikë, mëri. Mëri ishte kulmi i malë të kalu, si shpres të mëzotin. Si mos me pas frikë. Bashkia Kurbinit ka ngritur me njëherë shtabin e emergjencave, ndërsa kryebashkiakja Kurbinit, Majlinda Cara, ka kërkuar ndërhyrjen e qeverisë shqiptare për të përballur këtë situatë mjaft të vështirë, pasi kjo e fundit e ka mjaft të vështirë për të përballuar gjithë këto dëme. Fakt edhe unë jam te masa e shqetësuar, jo shqetësuar, po s'di si ta përballoj më këtë gjendje. E dyta herë që për një kohë kaq të shkurtër, proj laç që del nga shtrati i tij dhe merr banesa të tëra, biznese të tërë, përmbytet të gjithë qendra e qytetit dhe këtu në fakt bashkia Kurbin nuk është më nuk ka buxhetin për përballu një investim të madh siç është ky prua. Ndaj këtu sot edhe për të dhënë shqetësimet e kësaj, po më shumë dua ta bëj publike të madhe ky prua do një investim nga qeveria shqiptare, ndaj i kërkoj sot qeverisë shqiptare të vëjë dorë mbi Kurbinin dhe të heqin një herë përgjithmonë këtë katastrofë që po bën ky prua nga fillimi i tij deri në derdhjen e tij atje. Vetëm pak ditë na ndaj nga stina dimrit, kur reshjet e shiut do të jenë më intensive dhe nëse nuk merren masa në zgjerimin e prujit, Kurbini sa herë do të ketë shi do të përmbytet.